Kompania Digital bënjofton të gjithë abonentët e paketës High Definition në platformën satelitore se si rezultat i ndryshimit të parametrave të frekuencës e disa kanaleve High Definition. Konkretisht, nga National Geographic HD deri tek HD3, duhet të bëjnë rikthim në gjendjen fillestare të dekoderit High Definition dhe automatikisht këto kanale do të listohen në radhë së bashku me kanalet e tjera. Digital falenderon të gjithë abonentët për mirë.